Ulja e temperaturave gjatë ditëve të fundit ka shoqëruar dhe qytetin bregdetar të Durrësit. Veçanërisht në orët e para të mëngjesit dhe gjatë mbrëmjes temperaturat ulën ndjeshëm, ndërkohë që gjatë ditës dielli ndihmon për të pasur orë disi më të ngrohta. Dhe ata që i ndjejnë më shumë uljen e temperaturave, pa dyshim që janë grup moshat e treta, të cilët kanë dhe më pak mundësi ekonomike për të përballuar ngroje në banesat e tyre. Gjatë orëve të ditës, qytetarët i sheh duke u ngrohur në rrezet e diellit, duke shfrytëzuar kështu çdo hapësirë publike të qytetit, sepse jo të shumta. Në qendër të qytetit shikon të gjithë grup moshat, të cilët kalojnë orët e tyre të lira në diell, ndërkohë që të moshuarit në lulishtën e tyre kalojnë kohën në shoqërinë njëri tjetrit. Vështirësinë për të përballuar këto ditë të ftohta, ata e lidhin me ardhurat e pakta të pensionit të pleqërisë. Me shumë vështirësira. Na parë që të ngroja një herë. Por do të thosh me çan ngrohemi? Us nuk më deli sapi se i kam pensionet të vogla, su unë dhe gruja. Qa do bëjnë e 80.000 e 70.000 gruja e 150.000 të vjetra. Me ilaqe nuk e dalim do të për letë tjerë. Po të ngrojnë me djelë, për qa të bëjnë gruja, se s'vjen gruja, se i vjen zor, i vjen tur, ku do rrinë gruja, s'ka ku rrinë gratë. Me gjitha te, përsa i përket natës, neve kemi shqyqyrë, kemi këmanë një dy batanije, ne dhe nuk me deli sapi, nuk. E kam korenti, po është pa vlerë se unë nuk kam para të shlyj. Për nërë të zotit, një dy ditë në ka ngrohë dhjeli. Shka, që të përbëllë nga, që do të interesu shtetit në ngrohë ne? Ngrojen me pajisje elektroshtëpiake me energji elektrike, ata e shojnë si të vetmen alternativ ngroje, dhe psa jo është e pa përbalueshme për ta. Me reflektor të kosë gjagjit, po me zorin qik, po që në bajnë të shiktoja në kushtet. Për fatë mirë, qyteti bregdetari Durrësit ka pak ditë të ftohta dimri si këto që po kalojmë, dhe gjatë gjithë ditës shoqërohen me diell, çka bën që rrezet e tij të jenë ngroja më e mirë e mundshme në kushtet e pamundësisë për ngroje në banesa.